Siguria në shkolla dhe nismat për perëndalimin e ekstremizmit, bën bashkë ministrat e linjës me ekspertë dhe diplomat. Ministri i Arsimit Ogerta Manastirliu renditi dhe disa nga masat e ndërmarra për të perëndaluar dhunën dhe përçarjen në shkolla. Dhe ku sigurisht nevoja për të edukuar brezat e rinj është shumë e rëndësishme për pikërisht për të fuqizuar të rinjt dhe gjithashtu për të rritur ata me vlerat më të mira të cilat atyre u duhen për të përballuar sfidat e së ardhmes. Ministri i Brendshëm Ervin Hoxha tha se institucioni që ai drejton dhe policia e shtetit janë të përkushtuar për të rritur sigurinë në shkolla dhe për të krijuar një infrastrukturë të fortë dhe efikase për nxënësit dhe stafin pedagogjik. Siguria në shkolla është një nga prioritetet tona. Ndaj ne kemi punuar dhe po punojmë për të krijuar një infrastrukturë të sigurt, efikase dhe të besueshme. E ngarkuara me punë SBA Nancy Van Horn në konferencën kombëtare Shkolla Qendër Komunitare, lërzoi rritje dhe premtoi mbështetje. Ne kemi mbështetur këtë nismë që prej vitit 2017. Qëllimi ishte të ndihmonim të rinj të luftonin radikalizimin dhe ekstremizmin, duke nxitur qëndrueshmëri dhe një ndjenjë më të fortë komunitare. Kam parë të rinj që kanë përdorur instrumente të cilat kanë talent për të çuar përpara komunitetin dhe kjo është diçka që edhe ne vetë si SBA mund të mësojmë nga ky program. Kjo ka sjellë një ndryshim të madh dhe progresi juaj tregon fuqinë e bashkëpunimit mes institucioneve. Ky model është një shembull i qartë se si shqiptarët mund të formësojnë të ardhmen e tyre dhe të rrisin pa rrezikshmërinë e të gjithëve. Bashkëpunimi ndërinstitucional u vlerësua si çelësi për arritjen e objektivave të qëndrueshmërisë dhe sigurisë kombëtare.